Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Reperi i njohur Stresi ka festuar datlindjen. Ai ka organizuar një festë ku të ftuar ishin miqtë e tij si edhe personazhet e njohur. Gjithashtu, ai ka dhënë një intervistë ku ka folur për karrierën e tij si dhe jetën personale. Jo vetëm kaq, por reperi zbuloi edhe dhuratën që i ka bërë vetes. E ndër të tjera tha, nuk ndihem 35 vjeç. Këtu janë krejt shoqëria ime me të cilën jam rritur me ta. I kam respektuar. Mirpo ai u pyet se pse Noizi nuk ishte i pranishëm në festën e datlindjes së tij. Para se të bëhet ditëlindja me Noizin e kemi lënë që kur t'i bëjmë nga 10 milion euro këngë, kemi për të festuar. Ishte mendimi i tij. Ai po bën albumin. E përshëndes shumë. Do jemi bashkë në koncerte, nuk e tregoj datën. Të gjitha kanë shkuar perfekt. Kur t'i bëjmë nga 10 milion euro, dije se do të jemi duke festuar të dy, tha Stresi gjatë fjalës së tij.